Që u këthi ma petë. A i keni ndru venet kamerave jo, a i nëjna ndru nëse s'po marrë vesh. A ke shumë qanej njerë. E dhurë më duke t'kesh qanej. Merita u kënë qanej. Ta shti e kena një rubrik interesante. Si gjithë. Interesante, interesante u bo një fjallë një lirë. Qitë ma numërën telefonit qëtu edhe teme një fjallë një lirë qëtu. Edhe televizorin këthema. Edhe uratum, që e mërita. Tha, fëllë, që. Fulla. A ki pa që shtojnë? Hajtë fëllë tash. Hajtë të lejte. Qa me fëllë? Në fakt, telefonusit janë ata që kanë me fëllë, kanë me nga tërgu fjallë të menqura. Ose pjafusim edhe i temë. Për shembul? A i gjeni në një. Si atë ditë që këzona që i gjeti, do... A dhe të i mëre, i ke gjetë? Po, ato kanë qenë do gjëgjëza. Gjëgjëza, me gjetë se qëfar është. Edhe nëse keni ndo një rëfim interesant, pëse ju? Ose, kalzane një ku kini qef me jetu. Ameri, që apëta mërë meni aty për këto? Po, e mirë. Ku ki qef ti me jetu, për shambull? Unë në Somali. Somali, pëse? Ma qetë. Sko komunikacion. Po, vështë tani s'kini vojnë pas asker. Alo. Alo, përshëndetje. Telefonat e po. Kush puna telefonat? Ole, Betasa, në Molit. Rezorta? Po. Nga jemi rezort? Petreni. Prizreni? Po. Qa nga ki përgjësot? Një fjallë një lirë, me vlerë një lirë? Apo një rëfim? Po. A nga të regon? Po, po. Hajde, po të presim. A ko një një gongën, a ko metës. Qysh? A dhe njerë? Metës. Në një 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 kongë. Unë s'pi të qoj. A më dhësht pak ma shumë. Një rritë zonin. Ka lyp me dëgju medën. Kështu përna thonë kolegë nga regjia. Unë i një va medën, t'i shka që tha, po së këtë isha. Jo, jo, këto heq kërkesa muzikore, fëntanë dëshirë, është për muzikë nuk i kemi. Ja, nuk i kemi, këto i kemi. Kemi redaksin e muzikës që e bëm për zgjedhjen e muzikës. Ka raste kur është edhe meda në listë, mirë po, për sot nuk është. Kemi dëgju muzikë, zdo të që zdo dëgjojmë pra, por diçka tjetër. Këtu e kemi që të tregon një fjallë të menqura, që kanë blerë të mdha, ndo një rëfem interesant, kemi dikën linë, po mduket. Nëse po nga dëgjën, nga ka dëgju, po mas po nga dëgjën se e ka ndërprer linjen telefonike. Numërat që pëtët shpati i keni në ekran, ne dhe u athemi edhe njëherë, 244-408 dhe 244-409, na telefononi 038 që numëri hyrës për Prishtinën. Një fjallë sa një lirë. Ose, që shta shune, ku këshit jetu? Merita, ki nëj preferencë ti? Ku me jetu? Ku kështë pas që me jetu? Në Prishtinë, se s'kom vizë dikon tjetërës mëj, kështu që kom qafë në Prishtinë. Qa tjetë shire, për shemo. Në Dubaj, në për sitot atje. Në Dubaj, ja, bresu, po shumë e banushme me shqiptarë Dubajs. Një afshëm krej. Një i cimë Prishtinë. S'kesha shku në Dubaj. Alo? Alo, e? Unë e pitata, një mani. Po? Unë e avrazin në tini në një kongën metër. Jo e tham edhe më herët, që nuk sështë pjesë, dhe sështë pjesë e kërkesave, po, për muzikë. Nëse kënë do një fjallë. Kemi në të gjusë tjetër në të gjusë. Tjetër në kemi. Për qëka këmë thirë? Për qëka ke thirë? Po, apa të një shëtë meshme. T'lutna. Qaj është? Haje, po, është di pëse mu përgjegje pa ndërry. Urna? Ja, një. Pa kuën unë asë gjote, ma futë për muzikë, shka u bukja. A, jo, tu ka ndërlidh me telefonatën tjetër. Eshte një telefonuse që kërkoj muzikë, edhe i thamë që s'mujë. E një, po, tash me muje, diku. Jo, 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 ty zotin arrujt. Aja, o konë një telefon tjetër, ti e konë telefon tjetër. E po e thëmë për një shqiptore, që do mështë, po gjdo kun në është, apo për një shqiptore. Ajde. Ty gjera i pashkuj.
Varfria edhe frika. Edhe? Frika. Dhe çka që? Tuta! Tuta. Frika, thash, nuk e kuptu, thash tuta, përëzëm. Po, po, e kuptu më frikën, a, që është tuta, po... Komplet... Varfria edhe frika i bashkon. I bashkon? Për shëkur. A, okej, okay. Tash është në regull. Aj. Faleminderit shumë. Që ato bashkojnë nuk e njiva. Po, një gjëgjëz, apo me zbulu të të tjo. Edhe ti shpat më nëshme me marrë pjesë. Dhe gjëj me vëmendje, kjo është edhe për shikuesit. Janë 5 motra, pra. Të 5 motrat janë të zëna duke bërë diçka. Ana po lexon. Mira po gatuan. Roza po luan sha. Maria po pastron shtëpin. Qfar po bën motra e pest? S'ka lind halo? Jo, ka lind. Që e Arjani të kalzën? Jo, Arjan, nuk e ke qëllu aste. Ide e mirë, po më vorët sa vjeqaro ka qenë. Sa vjeqaro e mirë? Nuk thët për moshat. Mirë po qfar po bën motra e pest? Da, një spus. Pa si bëllu e sonë, bro. Në dash zbuljaje. Edhe një lexoj shikuesve, se s'kan një mirë. Oke, okay. Të pes motrat janë të zëna duke bërë diçka. Ana po lexon, Mira po gatuan, Roza po luan sha, Maria po pastron shtëpin. Qfar po bën motra e pest? Po i lan e. Po pastron, ke njona që po pastron. Ajo me e, me shpi, me ka marë obligim. Mi kryt gjitha punë të shtëpis. Motra e pest? Motra e pest po bën diçka. Nuk është aty heq, u shku në nëpqin. Është aty. E kemi telefonuesin dhe është e qëllon, alo? Po? Përshëndetje. Përshëndetje. Motra 5, po lund me Rozën, sha bashkë. Bravo. Se një ora dhe të në të sha unë nuk luet vetë, pra. Po. Motra 5, po lund me ata që kanë sha të luet. Pa, jo në kështë kënë të një mu kësaj që kënë të lo. Që është të opcione sa të duhet pas nga. Ju përshëndesh. Faleminderit, po kush e qëlloj? Nazmiu nga Prishtina. Nazmiu, faleminderit, zotin Nazmiu. Hidhën e fjallë që ka të vlerë sa një lirë. E, shtu, nuk jenë pregatit, po vetë sajnë dhe gjova këto sa sajnë, në njerë ma vreti. Ta pa pitruni. Hadet dhe me ndonë e dhe shtatire. Me ndonë, faleminderit. Bukur ke kjo, me shra. Bukur ke bre shpat, po dishu shetës me nëjshë, veç jo, ku o motra e pes, s'ka lind, jo, pi pastronen, ta qka the? Do të shku ka kontë një mudi që, po për që lumë shra, s'ma ka mojë mërë. Nëse i kemi dhe një tjetër telefonues? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Erzina. Po, si gjithë, na e thot një fjallë, të menqër. Më falja për një pytje logike. Pytje logike, bën? Një gru vro vetën, e varre më shkuan tre burra. Burri i por qonte, burri i dytë qeshte, burri i tretë rëndë të serjas, cili nga këta tre e vro gruan. Do të të një grua vdiq, thuna dhe njerë për i fillimit? Një grua vro vetën, e varre më shkuan tre burra, burri i por qonte, burri i dytë qeshte, burri i tretë rëndë të serjas, cili nga këta tre e vro gruan. As njëri për i tyre? Gruja ka bërë vetë vrasje. Me gjithat, falim derit për këtë që na e thatë, të enigmë. Për shambull, mërit ti me autobus që këmë të shumë më marrë uthtarë dhe... Po? Tre i ke marrë në Ferizaj. Po? Je shku derin, po dujevi i ke marrë edhe 5. Po? Ka i këthy e nëllë Prishtinë, i ke marrë edhe 2. Po? I njës për pej, i ki marrë dhe tëra të. Po. Prej pej zë shku në Gjahovi, i ki marrë veç dë. Po. Qëfar sy ka pasë shoferi autobusit? Pjesë ansore e bardhë. Po. Por me rëmbullak që të pak si të rekun. E sak, ka pasë tjerëzat, kafti ka pasë, po në ato momentit kaltër. Në gjyre? Kaltër. Krejta? Jo, dhe vesh kjo pjesa e syni qa. Meri ti ka shoferi. T'kaltër dhe e dita, pëshe? Hapi syt njerë? Qe, t'kaltër.
Lare një kohë. I kohë të përzim. Ja kom qëllu. Shpat. Prana e. Ja qëllu, ja qëllu. Pa vedije, po ja qëllu. Ja qëllu me thjerëza. Edhe përse më kështu s'kam thjerëza normal. Jo, jo, ajo që pat në autobus. Po, ajo, aty kom pas. Në atë kohë. Mirë, nëse e kemi edhe dikë tjetër në linjë, alo? Kemi? Ja, s'kemi. Po, zilem për e dëgjojmë. Për një me? A, dhe se s'kemi kosho. Ma shpejt, ma shpejt. Alo, përshëndetje. Alo. A, s'po folë. Shprehu. Hamlet. Alo. Po ndohë që i ku. Merit. Nëse s'kemi telefonat. A e gjeta në një asin, pa shkotu kjerë? E gjeta, po pak e pështire ronë. Pështire, oke. Okay. Jos. Do të ma shumë kome pas për ta. Al. Alo. Alo. Mirdita. Mirdita. Te tri fjallë janë që e kustu, kanë kushtu ka i lirë. Rruju po bon, kur të bonhet, nuk që bonhet. Kur të bonë nuk zhbohet. Tjetër? Rruju pa u bo, kur të bonë nuk zhbohet, edhe? Edhe që ato tri fjallë kanë kushtu ka i lirë edhe ja kanë kushtu i jetën njerëjut. Po e treta cila ke? Kur të bonhet nuk zhbohet. Aha, këtu konsideron dyja? Rruju pa u bonë. Një. Kur të bëhet? Nuk zhbohet. Nuk zhbohet. Dë. Nuk zhbohet. Tre, tre. A, kur tre, duhet të ndhe kur bëhet edhe nuk... Okej. Okay. Mirë? Po. Faleminderit atëherë. Të gjithë është. Tëmë, tëmë. Tëmë, gjithë mirat. Gati, ora një mdhejt. Rruju, kur të bëhet, nuk zhbohet. Rruju, pra pa u bo, se kur të bëhet. Veç mira të je. E, të thuju, s'ko pësha me bo. Po. Vashdo tutje. Po mduke që s'kemi nëjë telefonus tjetër. Nëse jo. Momentalisht. S'kemi. Jo, linja unë tërprej. Veç që edhe në Instagram, s'kemi pas në do një shkrim, se kom kontrolu heq. Hajde. Mos t'ju mbesim bërgj. Një me të bërgjë shkruim. Jo, a këto me të shkru me heq. S'ko me të shkru me, a? Keq. Qenë kanë disa, por pak gjata. Gjata për minutazhin që i kemi në dispozicion. Po, po e lejmë për nesër. Këto shkrimet që na i keni bërë, do t'i lexojmë nesër. Kur e kemi rubrikën një fjalë, një lirë, do t'i kemi nesër, pra ju që keni shkru.